Mëngjes, nona. Mëngjes, baba. Le për mu, nona. Je për mu, nona. Le për mu, mama. Si është pasaj vazhdimi kësaj? Kujt? Asi e s'kam ditë me bo. Mirëmëngjes. Një sekund. Qa themo, Juri? Sepse... A, ti gëzosh flokët, Dajana, thot Juri. Jam bërë bjonde, vagabonde. Mirëmëngjes të gjive. Mos thoni fjalën bjonde e ke radhën sonte se ka vazhdim. E ka pesdi, okay. Unë e kisha mbrëm, sot e ka... Kështu që nuk ju le vërtit. Vazhdojmë poezia në një prashtë. Qështë e vërtita, një sekund. Nuk jam mësuar akoma. Shumë të bardha, shumë të bardha, po pra. Nuk akoma si jam suar. Po lëri, po lëri. Mi sham suar me ato pak brune, kështu sikur më shkonin pak më shumë. Pak më serioze, pak më zyrtare. Po, në gjeja pak më... Më gocë mi. Pak më si drejtoresh banke. Bravo, super! Mirë qësë të dashër me ishë falenderi nëse në keni zgjedhur edhe në këtë 15 mars. Që muzik nuk të gjohë, qëri e ti. Duhet të japësh pak volum. Që me bjonde të e, do bjonde vagabonde. Qëri e ti, që dashuri sprovohon. Qëri e ti, që dashuri sprovohon. Qëri e ti, që mas një lezgabon. Bjonde o bjonde, bjonde vagabonde. Bjonde o bjonde, rime mua sonte. Bjonde o bjonde, bjonde vagabonde. Bjonde o bjonde. E po, ty tjetra flokët dhe ti dedikohet një super hip si kë, nuk e ti. Veni kënë këshu, që shuhet, spanjole në i gjë, që i vetë bjonde vagabonde. Ja, ja, ishte bukur, ishte bukur. Mirë, do të flasim sot për një tem shumë interesante, tem që paka shumë mund t'jeni prekur të gjithë, dhe do t'jemi edhe me artistin e ditës, jo vetëm kaq, sot do t'jetë zogu on gjatë gjithë kohës, sepse në orën 90 minuta ne shkombejmë informacione me njëri tjetër. Dallon informacioni ynë nga i zogut, po të shërëndësi ka kjo. Dje ju lançova në fakt paka shumë, që do t'kemi një surprizë që vjen nga një djalë në Gjermani, që ka një restorant të ti dhe është dhe shef guzhinë pashtu, që ka bërë një tort me emrin Ditere. Ne me zi e presim, a i e ka bërë gati videon edhe diku sot do e nisi tek vajza e backstage-it e Claudia. Kështu që urojmë që ta kemi të pak të sot, që kur ti me të këshkëm bjër ato biseda tona konstruktive dhe nuk e ti që atë them shumë gjallë, do të mund të hedhim edhe këtë video. Në qëndroni me ne, deri në ora në 9:50 minuta dhe shkojmë në njerë të kartisit ditës. Klipi ditës, le për mu mama. Le për mu mama. Oke, dhe pasta përmi gati të kemi bashin me gazetat, sepse sot ka gjëra shumë interesante. Ti mbarojmë të procedurat e përhershme dhe vazhdojmë me dalavere. Ne jemi sërish bashk për të lidhur me atë i cili gazetat i qanë, jo vetëm. A i ditë bëj shumë gjëra si që është për cili lajmet urbane nga cepin në cep dhe jo vetëm kaq. Më falë, për nuk jam suam me këto. Nuk jam suam me vete, nuk po e njëve vete. E shodhe dhe thodhe dhe them, kush është kja? Kush është kja gota? Pas ta i shodhe flokët e këputura sërish dhe ti thema të shprejnë që them gjithmonë sa herë lyë flokët bjonde, nuk do t'i lyëj më bjonde. Kjo është hera e fundit që i këputa flokët. Kanë ndryshu fëtyra, si thuti. Geri, specialist midje dhe peshkët. Ariani, Geri me përqenë bjonde. Po, oke. Si sa hyra, o, Ariani s'ka folur e ndë, Ariani. Êshtë akoma i të meruar nga trafiku të zona burgut. Shkojmë pak të kariani. Shkojmë të këbaci. Ariani, qëfar mendimi ke? Qështje njyra, apo qështje ftyre? Nga të mëjmë Ariani, ndërkoj që ne do të lidhemi me njëherë, me atë titujtet të cilve nuk i kupton fare, po që rëndësi ka kjo kush kuptoj sot dhe doli për nga dhënë mëndë. Asnjë, pra ndaj shkojmë me njëherë të sfidojmë baci. Hajde, hajde, zogu, hajde, zogu, hajde, hajde, zogu, hajde, zogu. Mushe, hajde, hajde, mirë mëngjes, për shëndetje gjithve njerë.
Jemi në takimin ton të radhës në këtë ditë të enjte, ku si gjithmonë takohemi pra rreth orës 8:10. Sa shumë për dritë sot o birë. Gja ka ndodhur mbrëm vonë. Për dritëm nga i ftohtë obes. U po sot për zotin. Atë thash don Dajana, sot sa yra thash është ftohtë. Sot sa besi është shumë ftohtë. Për Zotin është shumë ftohtë, vdekësha, realisht është shumë ftohtë. Mos di sa masë se kush do na bëj terrenin. Ka rënë dhe borë në dalë. Sa zogjë të tjerë do të vinë. Ka 2-3 zogjë që më kanë shkruar. Sa zogjë të tjerë do të vinë. Po vetëm diçka. Të xhelozojnë shumë shpirt. Se në Instagramin ti më shkruan, unë di ta bëj më mirë se zogu ti s'më ke parë, thash. Po të them vetëm një gjë djalë. Ti qofsh zog apo kloçk si të duash. Unë zogun tim i thash nuk e ndroj dhe po më shkruan kot. Mirë ja bëra zogu? Mirë, dëgjoj shumë njerëz përpiqen të më kopjojnë, të më imitojnë, po nuk din zemër. Normale, jo të gjithë vinin kështu. Paraqiten gjithandej, thonë unë jam si zogu, unë e bëj këtë punë më mirë, më shumë se një muaj nuk rrin mas një vend pune, sepse kuptoj të mban, nuk din ta mbajnë zemrën. Super. Sepse kjo punë njëri që do eksperiencë shumë, po do të kesh edhe shumë patjetër. Po, eksperienca është gjithçka. Pastaj ata kanë licencë për këtë punë, ti ke licencë, ti je certifikuar. Ti e certifikuar për këtë punë, ata nuk kanë certifikat. Unë ka pres të ashi një licencë, një patent në dërë kompetenë. Bravo, ja. Nga CNN-i. Ja, nga CNN-i e do. Unë po e pres. Po e në NCC-ja e do? Edhe MCC-ja, po. Edhe MC Kresha. Edhe nga MC Kresha do të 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 Nuk e di policia, jo, policia, thuaj, të shkruaj policia. Claudia Schiffer shkruaj policia. Po. Zogu po hëmë, o si e? Mirë, besi. Jem dark? Claudia është kafet. Sot, që është e vërteta është ditë e njëta, janë ullur pak në dieshëm. Unë se të gjoj e me si në kufje, e regjia do më dimoj pak. Kjo ka bërë që ne t'i rikëthejmë veshjeve tona. Po, koha është e keqe, zogu? Koha është e keqe këtu për jashtë, Dajana, në fakt, pritet, sa po ka pushuar shiu në fakt në këto momente, gjatë gjithë ditës sotme dhe nga pjesa e dytë ditës do të kemi akoma rreshje shiu, që do të thotë... Kalojmë leximin e gazetave, se pasaj të themi këto. Shkoj me një herë tek gazeta Integrimi pa humbur ko, ku kryesore është zonja Monika Krye Madhi, kryetare LSI-s. Dalja nga kjo gjëndje mjeruar ekonomike duhet të jetë shqetësimi kryesor i klasës tonë politike. Vetëm kështu do të mund t'i garantojmë një të ardhë me vëndit. Në fakt, Monika, si pas asaj pra shikimi tim, duket shumë mirë këtu. Musi zonjë ka dalbirë, sa e bukur. Me këtë kafen për para, me këtë ujnë e shtrejnë të pana, musi princesh për më duket. Në fakt, e shofë mirë nga gjëndja shëndetësore, nga gjëndja monetarë. O Fotën e djeshme, nuk e mbajmë. Si kishte flokët, i kishte me onde. I kishte ka qërilla. Po, sot i ka të? Të? Të drejta i ka të drejtë. Bravo! Edhe me këtë baluke në bukur, këshu. Typja i shikota shi, Monika i ka kërkuar Edit bashkëpunim. Me vërte? Shtypi qik treshin, ose nëntën, këtë doti, o tetën. Nënta që dhe. Kush do realizohet? Do realizohet apo jo? Bashkëpunimi. Zemër unë shof një bashkëpunim shumë të fort, po këtë bashkëpunim nuk e shof do të për momentin. Po kur e she? Unë e shof pak më vënë, zemër. Kur më vënë për shumë? Për momentin nuk shof një bashkëpunim, sepse Monika ka një pikpytje të koka vetë, është, me thënë, me një pikpytje në drejtim të një hapi që do të hedhi dhe po konsultohet shumë dhe me di këtë jetër kjo. Që ta bëjmë, apo mos ta bëjmë? Të shkoj të Dajana, apo jo? Ta bëjmë të rruga, apo jo? Se po se bërë, do bëjsh pishman. Ato e di ku shvjen dhe programi jo një hapi në rrugët. Në fakt, festohet në Elbasan. Sa të mbar jemi, më ua, sa të mbar jemi. I vë dorën e me si të vëndi edhe ecin. Qa thume zemër? Festet në Elbasan. Më i zemë, paske hik mbi shkumbi në zogu. Oja, shka shkumbini, ajde. Ajde. Ja shkumbini shkojmë në Elbasan. Po, me që imi afer, tha. Dhe në të gjithë Shqipërin. Ti besoj se e di ku bje lumi shkumbi në zogu? Po, si jo, mi zemër. Ha, ku bje lumi shkumbin? Se bar ha unë andin nga trevat e malsis. What the fuck? Presidenti Nita. Ti vëtë që a bar. O, zogu. Po, ti vëtë që ta shes është të barin e ha. Ha dhe bi. O, zogu. Andin nga veriu, zogu që ta dish. Ma të gjot qik. Ke drini bërë. Nga veriu bje drini që ndajet në drini bar dhe drini zi dhe është i gjatë 181 km. Ha.
Edhe vim duke zbrit. Edhe mbaron dhe përfundon si me emrin Buna. Pastaj Buna është 63 km dhe është pjesërisht i lundrushëm, by the way. Është vazhdimi i Drinit. Hajde, jepi. Dëgjoj çik. E kuptova. Presidenti Meta ri për të rritje shpresës dhe optimizëm për të gjithë shqiptarët. Pra shpresë, optimizëm, rritje niveli ekonomie. Pra këto janë fjalët e Zotit. Me qenë se është dita verës, domethënë ka sjellë në formë urate. Tani do kalojë pra, gazetë tjetër dhe jo te koha jonë. Rrini të karikua. Shkojmë më një herë në një tjetër gazetë, në fakt do të shkojmë tek Shëndeti, një gazetë që unë kam për herë të parë sot. Okay, ua, ne pas kemi gazetë të re. Na ka ardhur një mesazh. Na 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 na. Do të shkojmë një herë tek Anila Kalleshi, nutricionistja e njohur, ushqimet më të mira për drekën dhe darkën, që të humni peshën. Pra ka dalë një lushja, mos i princesh duket këtu në fakt. Këtë mund ta gjeni këtë intervistë tek Shëndeti, tek gazeta Shëndeti, në faqen 14 dhe 15, ku dietologja e njohur vjen gjithmonë me këshillat e saj. Diçka tjetër. Çikoria për zemrën dhe tensionin, bimë bekuar që është si qumshi nënës. Pra siç e pimë ne qumshin. Kështu duhet konsumuar çikoria dhe radhiqin. Po përqafuam zogu. Si mua beta ja. Si? Kishim të mua beta. Pa, në fakt, diçka tjetër. Doktor Klevis Thomaj, një intervistë, pse disa sëmuren shpesh nga bajamet, trajtimi i parë që bëhet. Me që jemi te Shëndeti, zogu, sot kemi të ftuar doktorin popullor dhe ka pasur shumë audiencë. Në ditë e re, ne do përpiqemi që disa personazhe që kanë audiencë, siç janë për shembull VIP-at e bllokut, faqe të ndryshme kryesore, apo siç do kemi doktorin për shëndetin, disa nutricionistë, do flasim për fashionin, siç kishim Gentin, domethënë disa personazhe ti bëjmë pjesë e emisionit tonë të përhershëm, që të jenë këtu njëherë në muaj, njëherë në dy muaj, disa herë, sepse janë ka pasur shumë kërkesa dhe shumë interes nga ana e publikut. Prisë, ka ardhur... Hajde një sekundë, Klaudia, hajde këtu, hajde. Kjo është Klaudia Shqipe. E me sknoj një këngë për Klaudion. Po hajde, se dhe pa tualet e shumë kinge. Pa tualet e shumë kinge, është duke sigur e ke rafë, mi qitë në oton, ka se s'ka fletë fare. Hajde këtu, ta marim një qikë Klaudion. A, ba, ba, jo, se është pa grim. Po, po, wow, prish ledualli. Jo, nuk prish ledualli. Ma ka pa Klaudion të Ariani? Mosë prish ledualli. Jo, mos fola shto. Ma ka pak të Darianë. Mos, zoku. Do të marrësh pak në dorë Klaudion. Kjo është Klaudia. Foti një qesh me zima kësu. Në që nuk fletë fare. Klaudia është pa tualet. Ditën që Klaud... Dhe është gosë shumë e mirë dhe unë e dua shumë. Mi atë hajon neva dhe i gërtaj si që lepa. Klaudia, kur ka një për jërë të parë këtu, më ka parë mua dhe ka vënë durët në kokë, ose duartë, të thëmë ndrysh. Bo, tha shumë e këtë punoj. O, bo, bo, tha me këtë punoj. E shef ti tani? E shef ti në dje kokën? E mes, po ti në dje kokën? Koka duhet të ndjehet gjithmonë. Koka duhet të ndjehet gjithmonë. Marrë vesh kjo është për ja ditës. Atëherë ruaje si format dhe shkruaje nxjerrje në video Klaudia, koka duhet të ndjehet gjithmonë. Në rregull. Do të shkojmë besi më një herë tek shqiptarja.com në fakt rrëfimi nuses që vrapi vjerrën. Ha, shumë bukur. Amë, na thoni titull interesant se këto lajme që ne ambos do të një rrëfim. Një gjë nga aty ku ti merr vesh ginekologjia zogu. Pse shkon në për fusha që ti nuk me vesaj? Ti nuk do të avrisë që e kur vjerën, maksimum dhe nëzirë shën punë. E helmova dhe më pas e mbyta me jastëk. Ska rëndësi, për jetësi me titullin. Se familia e saj ka thonë që nuk është e vërtet. Ti me ndonë që e mesë dhe nëzirë të vjerën punë për më parë se të avrisëta? Unë nuk mendoj se zëgu vret në farë. Nuk mendoj farë. Po këtu valjumet mendoj se mund tjeti për jeshtë përdorimin e tyre. Shi që thot moj Dajana, e helmova dhe më pas e mbyta me jastëk qyqë, ato bestrafkua. Ja, me jastë janë të sitë. Dhe më pas qari ka bërë? Fletë gjagjaj 21 vjeqares, nuk e ka bërë mbesa vrastjen, kanë shpikur, me shkujt e fisit ja bënda shnorë, thot, ua. Historike, Macedonia miratoj ligjin për Shqipën, për kastje në kuvënd. Pra për gjuën Shqipe, është miratuar në ligjë në kuvëndin e Shqipëris. Fëmijët pa prindër, si do të merren për si... Lajmet urbane, zogu, se mbaroj. Ta pastrojmë pak të... E
prek shumë i grafa. Përpara se të shkojmë apo është zogu gati? Si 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 mbyllet, si qepet qupi zogut. Si qepet të qepshat. Kshu ha. Ose s'ka që se shkojmë pasaj të Ariani. Hë zogu. Hallin tim, harron hallin tëndë në fakt. Oh, e vërtet. Shqiptarë doli dhe djeli. O zogu e diqa shprije ka mu, kur më thot në një, kam një hall dhe fillon të atërëgoj hallin. Si qërisht, pavarësisht se nuk duket, unë jam një natyrë shumë ndjeshme dhe më vjen shumë keq. Por nga që kam shumë halle vetë vla, dhe kam filluar, qa ki ke hall, po, qao, kalosh mirë. Po, ikë ndro të nuk e digjoj më fare, nuk dua stres, nuk dua depresion. Të lutem. Ha, mojë, e kam shumë të rëndësishme këtë pjesë. Larkë stresi, larkë depresioni, larkë shtypja, që gjithë një më shumë po bëhen më prezente. Shtypja. Pra. Ta shi, me shtypjen e ke kap keq. Kujdes se a ke fut qikote me shtypjen. Tua larg shtypjes, po... Jo, sa lloj shtypje. Më duket se je vetëm teorikisht dhe praktikisht je larg. Jo, jo, jemi teorikisht dhe praktikisht. E ke gabim zemër, sepse paraqitja në njerë të gënjen shpirti. A pse qa do, ti nuk të shtyp njeri? Dhe gjo s'ka lidhje, sepse unë shtyp me thënë të vërtetën. Ti shtyp? Mu më pëlqen me shtyp. Aaaa, e kërtova të Adolescenca! Ajde, bolinati, urgent, o emes, po si shtyp ti? Bolinati shpeta, për shtypjen që bën zogu. Me e, digjot. Me pozicione o të rakut? Digjot qik, pozicione të ndryshme, zemë. Je njëshi i shtypjes masive. Digjot qik, pozicione të ndryshme, sepse njeri ju po të ri me një dhëndëm pjet, do fesh këshu, qonë këmbë, dil këshu, këthi ua shu, pra, që do të thotë njeri ju duhet të përshtatet në jetë. Në jetë? Dhe si është e kënga, ndodhë në jetë. Që pa pritur një njeri të bëhet ka që ishtë rejnë. Mua më përqenë që ti e mirë vetëm të këngët, se histori je... Nish. Dhe gjo këtu, mbi 2000 tekst të këngësh, ej, mbi 2000 tekst të këngësh në di përmëndsh. Zogu, po sa di e përmëndësh, mund të di e që fjallet i shiririt nuk i ka thënë lasgush për ateci, për shumbull. Zemër, unë e dija, po fjesht doja... Se dhe teletërsia, për shumbull, unë e di vetën që nuk jam perfekt. Të gjitha, dhe unë e di që në matematikë për shumbu, muat më kishin vën ekonomisë dhe falimentoja komplet kompaninë dhe gjithë shka tjetë. Se nuk i apë kam, të kuptan? Po, të pak të me e për një prire, për një qik letërsi, për një qik histori. Jo, Robi, njeri u letëzon, zogu, letëzon diçka. Do me thëmë, për veqë gazetës, femra moderne, që ka qenë një një koqë, që ka qenë një revista, egzistojnë dhe libra, zogu. Si të revista Femra Moderne? Si si? Si të jeta? I këtruri. Qa të e qikë revista Femra Moderne? Po pa ka shën një dikur. E di kam pas bashkëpunuar me ato. Ke pas bashkëpunuar ti? Nuk e kisha pik në dyshimet. E qa bëjshë ti aty? Na kujtove nostalgji, po bëja intervista këtyre vipave. A, pse ti ja bëjshë intervista atërë, mo? Kam qënë po, para 2 vitë është shumë pas marë. Qisa vitë eksperiencë ka zogu dhe neve... Vides drejtoresha e revistës... A i bë përqeshës, a i di shumë mirë që fjallet e qiririt i ka shkujti Ismail Qemali. A i di shumë mirë kush i ka bërë gjithë pozit, po e me se i bëmë për lajmë. Pra zogu ti e di që fjallet e qiririt i ka shkujti Ismail Qemali. Po normal sa i se diskuton fare. Dhe gjë qik, edhe po i dita, dhe po si dita sërse është një punë shumë e madhe, sepse unë bëj showbiz, unë jam gazetarë. Bra, po ti e bëm për lajmë, pra unë e di shumë mirë, a kupton, ti e bëm për shaka. Bravo, ua, bje dorën. Po, kujdes përse u shumë poshtë. Ma more nga goja më bu, sa doja ta froja. Sa doja, sa doja, ndërko Dajana, ndërko dje ka qënë dita verës, në fakt po janë ankuar shumë të shqitësit e bëllokumeve, sepse nuk kemi patur shqitje mjaftu shumë të bëllokumeve. Mos bërë një bëllokume si kur është dita e verës 10 javë. Me qëra fjala, gojtë e liga thanë që po kalonte eskorta e kryeministrit Rama. Në Elbasan? Ka qënë duke i ku në Elbasan. Po. Dhe ka pasur shumë trafik. Dhe Rama ka pëtë qëshky trafik, dhe i kanë këthyre përgjigje dhe është një e brëndshme, dhe i kanë këthyre përgjigje që ka është këshu, do me thënë, është dita e verës. E qa ka kjo dita verës ka vazhdua Rama? Dhe i kanë thënë që është dita verës dhe është pushim. Okej, jo dhe për shumë ka. Nuk i ka pëlqyre Ramës dita verës, pas ka i qenë tipi im komplet. Rama, ne të dy pas kemi det njësoj, vetëm të kjo pika. Tani, zogu, lajmet urbane i ke ti. Pa,
Ndërkohë e lam pra se Dina kënaqe. Na thoni ndaj. Deputeti këtu në emision ti që takon shoqërinë tënde lart. E po si e bëre Diera? Ai priste para shikimit. Ne kemi mesazh në Instagram, çfarë bën ai? Po. Zemër sepse gjithçka ndodh papritur. Po, edhe çfarë më thon kjo? Papritur shpirti menaxhoi situatën, sa të papritura kemi ne këtu, ne kemi lindje fëmijë këtu të papritura. Ta takoj Kristiana Saksobitin, mos mbaroj. Dëgjoj çik, po çati Kristiana bësh ti? Kristiana ishte ajo, Kristiana jo, Saksobit ishte ajo. Jo, mami vet, Kristina Aguilera, shqiptare. Kristina Aguilera është një botë fare. Ishte okay. Kristina Aguilera, e shqiptare, një personazh. Një zonjë mjaft të komentuar në shtypin rrës. Po tashi më thuaj pak, çfarë problemi kishte Kristina, se s'e kuptova? Kristina e kishte me mua, mor zotëri, ti tani pse je xhelos? Do të ja su Dajana, ta mushe mushe. Kishte, jo s'e kuptova, kishte një problem që theti për shpara ca ditëve që është ndarë, ku e di unë, është pak keq me lekët, me qiran. Kush e kishte? Po, jo me zemër ç'lidhje ka kjo? Ne the, pjesa e informacioneve urbane janë për njerëz të thjeshtë, jo për VIP. Ah, jo për VIP. Jo për personazhe. Po, Kristina është VIP, le të themi. Po, patjetër, ai ka një numër shumë të madh ndjekës, në fakt bashkë me vajzat e veta. Para Radajana Ermes, pu i ratfikët. Jasu Dajana, tha, para disa ditësh vajza vogël mbushi. Para disa ditësh goca vogël i mbushi dhe 18 vjeç. Ah, shqyr më në fund. Vajza e Kristinës Aguilera të Shqipërisë. Pra me në fund bushin moshën. Ti rroj, ti rroj. Mua më bëjt qefi, sepse ne i kërkojmë jetë e botës në për Hollywood, ti ke këtu, ti ke Shakirën, ti ke Kristina Aguilera, ti ke Madonën, pra të gjitha këto, me gjitha të duhet të pranojmë dhe të jemi realiste, që e para me këto pseudonimet e ka njës Madonna. Madonna Shqiptarja, pa. Kusë Madonna aktualisht? Ajo është e para dhe e kopjuar pas ta. E përshëndesim shumë, e ndodhet në Zvicër. Madonna është në Zvicër. E qëfar bënë në Zvicër Madonna? Madonna është e martuar në fakt atje me një shtetë. Është me një Zviceran, në? Po, më kujtua. Me një Zviceran, është e vërtet. Është kapur shumë familjare dhe është gjë e mirë. Po. Aktualisht, në fakt, ajo është duke marrë me një qendër estetike siç mora vesh. Do të thonë po të kena në hall tash për momentin i themi Eldës se do direkt në Zvicër. Ti nis. Po. Elda në fakt është shumë. Elda 1, Silvana Dëllap janë shumë gjymertes. Okej, bëj një kërkesë ta dëgjojmë sa gjymertë do jetë. Silvi ne kemi pasur këtu Silvi. Silvana Dëllap i ha buk veç një. Silvana Dëllap unë e njoh prej shumë vitesh. Në fakt kemi shumë hyrje dalje dhe familjare. Zemrën e Silvit nuk e ka asnjë harroje. Është shumë gjymertes. Mos tash është ofendu Madonna do na nisi 10.000 euro. Tani që kalim të lajmet urbane, zogu. Kaloj me njëherë, pra, si që thamë, në fakt, ditën e djeshme kemi vënë re një kriz, Dajana, kjo gjë u duk të këpjesa lokaleve, të këpjesa ballokumeve, në fakt, nuk është se kemi patur shumë shitja, apo një mbi popullim, si që shpritur. Tani, ti pse që halin e tjetë, thuj që halin ta, ti si e patë e fluksin? Dje në fakt kam një mikeshën ti me shpresa më morin telefon, hajde të ham një drekë më thamë. Shpresa Gonzales, po. Jo, e di Dajana kush është, e përshëndesim shumë specifik. Uaj, kam gjanun atë, po. Shpresa një zonjë shumë e nderuar, kemi pi kafe për qefi tonë një nga bloku, pastaj kemi hëngë një drekë, dita dje ka kalu për bukuri. Po, kemi qatë të halë, që theti. E lafe mua be, qa bëre ti, qa bëra unë, si kaloj emisioni, si është qunin Londër, më thash gjithë të gjëra, dhe këshu hiku dita, rrëth orës 3 pak a shumë në shpi, fjeta gjumë qik me thënë të vërtetën, Dajana, kam fjetë për kokërën e qepi. Si gafore, që edhe në orën 3 kam fjetë dje. Ua, qa përbash, tash pas kemi mërë. Dhe në orën 5, pa 10, këshu. Në orën 5 e 10 jam qumë, dje. 5 pa 10 jam qumë. Ku fle, unë së fle fare. Unë di u këputa komplet. Si ku të kisha të flia një e pa më zgjuar njëri, të ishte këzush. Ja, bëra pushim gjithë, thash, hikni gjithë se jemi mirë, bëjmë pushim sot ditë vere. Ripunar robi. Hajer. Dhe ndërko pra nga gjullurdia... Po nga darka, nga darka, nga dzecia, shko që këte zona hot. Tu isha djenë darke, unë. Ha, kujtoj që... Dole në bazë dite... A, ke Kristina kam qena Aguilera... Asi gjë s'ke përma. Dhe njëra një djetin atës. S'ke pas në i këshurisi, në i lidhje, në i flesh. S'kemi pas dobët me këtë pjesë. Me historitë e dashuris, kemi qënë dobët. Me nga cmime dobët, me provokime dobët. Fjellojnë fuqishëm flirte dhe historitë e dashuris, për gaforen, dhe me qërasje Dajana kemi qënë dobët. Virgjëreshëm dhe peshit fillojnë në prill. Tani, do vazhdo... Ti, Hermes, mos e ke gjë se... Ja. Ta ndajnë pas taj. Zotu, do litemi pas pak me ty, se ka të bëj tema edhe me ty. 3 minuta, Erdo. Shkojmë në publicitet. E
tema e ditës do të na çojë tek një tjetër, le të themi, diskutim. Ne shpeshherë diskutojmë unë dhe Besi, sepse jemi të vetmit këtu. Shpeshherë bashkojmë edhe zogun me ne. Lidhemi sërish me zogun dhe ndërkohë me edhe me serimin e pemës. Pemës, sqarojmë pemë. Ajde pemë, ndërkohë. Flasim për fashe themet, arma më e përhapur në vend, do të kemi edhe Vox Popet pas pak, por më parë e diskutojmë midis nesh. Edhe diskutoni edhe midis jush nëse jeni në një ambient zyrë apo diku tjetër. Zogum, pa. Tema për sot. Ti kam përshtypjen se nuk e ke fare problem që njerëzit të bëjnë fashe theme për ty. A mendon një herë përpara se të shkojmë tek personale, do të thon, a e ka problem ajo? A mendoj që fashe themet janë arma më e përhapur në vend? Po fashe theme bën një njerëz që rikot zemrën, një njerëz që nuk e dëgjoj shumë unë zogun. Një njerëz që rikot që s'ka punë merret me fashe theme. Një njerëz që rikot që s'ka punë, fashe themet janë pjesë e jetës, ç'është e vërteta. Fashe themet bëhen gjithandej, fashe themet prekin çdo në fakt, personazhe të njohur dhe të panjohur, duhet thënë. Një njeri të thjesht dhe një njeri që mund ta njohë gjithë Shqipëria, gjithë bota, nuk e çat bësh gojët e njerëzve, nuk mbyllen në fakt. Pa. Por shumë veta, shumë njerëz nuk duan të dinë. Ti personalisht je prekur zog nga këto fashe theme? Absolutisht fare, nuk më intereson fare, sepse po të më intereson të nuk do isha këtu ku jam sot. Po pra, përse kuptova, je prekur nga fashe theme? A ke qënë në mes në këtë vërbulën e fashe themeve për para, jo atë... Lajme veroz. Jo atë kamë njerë. Realisht mua më komentojnë shumë, bravo. Realisht, po nuk më intereson fakti se si, apo pse mund të komentohem, nuk më intereson fare. Pa të gjukim pse mba në ashtetit. Për shumë dje kështë dalë me dy vënde. Ku? Që kam parun. Një ishi vipat e blogut, që nëzirë në story, që nëzirë ti duke kërcy, tha ajdi fusim një valet, tha me që dita verës, edhe ishe ti që kërceshe tri leqen. Kanë që shumë e lot. Dhe ishte shumë e bukur, më pëlqeu, ja zakoni shumë. Dhe një vënd tjetër ishte, ku e pash? Mos është Jeta është Qef. Jo, nuk ishte Jeta është Qef, ishte një djalë që neve na kishte bërë tag, edhe më dhe Dajanës. Po, që kishte marrë dhe tha, do vit premte, tha, mbi të gjitha, sepse aty është zogu. Nuk e dim se kemi folur, po ta do vi pa tjetër vetëm sepse të donë të ty. Jo, jo, nuk është kësho, mos gënjeti. Po pse e bën, nga që ne kemi folur për Tom Doshin që do vi dhe ti the, nëse vjen Tom Doshin i ftuar do jem dhe unë, zogu. Dhe mërë unë jam kresori aty, në gjitur. Në gjitur me Tomon do të vë. Qfar doloj dite. Kur para Tomos do jesh. Jo, jo, ti të prish biznesi, vla, në atë rast nuk do jesh. Edhe nëse a i do të vi ditë jave, unë nuk do jem ke rruga, unë do vi lartë, vdekësha po serve. Para Tomos, mos o zatë, mos o zatë. Ma do t'a bëj surpriz, ti prejtë më shofësh nga të rrimi. E dashke Tomën, e dashke. Për cilën arsye? Me thëmë të vërtetën, nuk mund të thëmë nga një. Nga që janë të dy nga malsje e shkodrës. E ndroj menim duket. Pra ndaj, për këta arsye. Nuk kam lidhje fare me malsinë. Po më posë ke lidhje fare. Shpesh origina ime. Po më posë, jo për jeti rosti. Babi nuk e se si e rosti. Jo për jeti rosti. Ja në originën e mami që e ke nga lushë, ja s'ke pse me mu bëti e shkrenar, madje. Lindë e rritë në Tiranë. E zonë me thonë kjo? Qa lidhje ka ti i lindur që të tregon vend lindja, dhe origina është tjetër, zogu? Nuk ka lidhje fare. Jo, jo, me originën nga je. O zogu, po nuk më mëson ti mua qa është origina dhe qa jo, po ideja është këtu që mami imë për shogu ka lindur në Tiranë. E zonë, mami ka lindur në Tiranë. Dhe unë prap them që mami më origin nuk është nga Tirana. Po s'ka lidhje, jemi lindur e rritur, ne jemi Tironca shpirti. Ua, me mbiemër Nika e Tironca era parë që të gjoj. Originën ti me di unë zemër, nuk e di njeri. Leqa thënë një, su merë me fjallë të njerëzve. Unë jam Tironca shpirti. Zogu, a e ke mbiemër Nika i dashur? Po që lidhje kam mbiemër i zemër, nuk ka lidhje. Po s'ka Nika i Tironca shpirti, që mos vdesës një randë. Kam 60 vjetë në rrugë durë, si to jeta. Po kesh i qindo shpirt, nuk je. Jam pra, e ke gabim. Ondrat janë falas, nëse ti ke i qefë ti mbash dhe ti gëzosh, mbajt e sirtari i tezës. Nuk ka lidhje originën ti me dion shpirti. Por ti nuk je, dhe ti hidhesh për pjetë. Jam pra, deklaroj se jam tiron. Oke, pyp Teze Luqin telefon. O, të lutë e merë Teze Luqin telefon. Pyp edhe Gjuman, dhe të thot Gjumaja që është tironëse për vetë. Ja, ta martë, biri qik telefonin të ati, ta martë. Biri. Ja, me qik Teze Luqin, sa jo ta e përgjyshe. Edhe me viva voce. Jo pa, shiko se mos e spelon numrin e Gjumas këshu lajt. 06. Dhe gjoash. Viva voce, zogu, viva voce. Pa. Vendos mikrofonin afer telefonit. Pastaje. E ka futur të tam...
përdo. Vënë tamponit, të shumë e thënë se. A më zogu! Hape qik pipa bjerë. Ju gjenë ti cingat më njerësit. Ku e fshehu mikrofonit, thotë. Po, normal. Qpate ti, përë gjelos. Nuk e dëgjojmë ne. Dëgjoj këtu se po të marr nga numri kameramanit. Afroje, zemër i direkt. Afroje, me viva voce. Afroje, viva voce. Po të dëgjon Diana zemër. Uaj, unë jam duke u larë. Vetëm 2 minuta, shumë shi. Ma bëj ha, ai çaj e lakuriçe? E, o teze vetëm 1 minutë. Dëgjoj këtu teze. Ma dëgjon teze? Teze dëgjoj. Nga është mami mori gjin, nga jemi neve. Shh, 1 minutë. Nga është mami me origjin, nga jemi ne me origjin? Mami një nga Lushnja. Një minut, shtë. Atëhere, mjë mëgjes jesë, Dajana Desi, mjë mëgjes. Mjë mëgjes, o zemër, mjë mëgjes. Së zemër, ajme. Dhe gjota që, me si, mami nga ana mamit, jemi nga Korqa. Nga Korqa, okej. Jemi nga Korqa. Nga ana babit? Po nga ana babit? Nga babi. Është nga Lushnja. Nga Lushnja, okej, Lushnja e Korçarë. Një sekund. Po tani më thuaj pak o Luçi, se ti je grua e drejtë këtu ndaj. Po një sekund se do, o Zogu, po nuk dole Tiranë së shpirë. Tash si, Hermesi thot që unë jam Tiranë së thot. A është Tiranë së Hermesi? Dëgjo tash i zëmaj me, tash i me si dëgjo. Pa. Jam t'im këshu tash i. Se që, nana me i si t'albina, të thash është... Po pra shkoqare, lushnjare, po. Ndërsa, edhe, po, dhe nga nga babis, kjo është nga Korça. Ua, e digjove? Pra, zogu, nuk kemi lidhje fare. O zogu, a e digjove ti, o zogu, që te jam Tiranës? Nuk kam jetuar ndër vite në Tiranë. Po, e këtë. Po, ajo është tjetër gjë. Unë kam lindë, a te zaqë po nuk jetë Tiranës, more. O zogu, po ti e pas ke shumë qef mi qenë Tiranës, pse ke ka qef jërë, se si nga Parisi? Tiranës pulën nuk je. Luci, Luci, Luci. Gjumaja, Gjumaja. Êshtë Luci, ma. Gjumaja, ore. A i tha Luci, mi. Gjuma, Gjuma. Êshtë Luci. Êshtë Tezja, Luci, Êshtë Tezja. Êshtë ishte Gjuma. O, Luci që ka përdo ularë. Êshtë Tezja, Luci. Një përshëndetje për Tezja në gjëushe, gjithon Luci. O, Luci, ti qike si shpirë njërë, se qike shume drejt për drejt. Bravo! Luci është gjithmonë e drejtë. Edhe thuaj këti zogut, mësoja zogut që njerëzit duhet jenë gjithmonë krenar nga vinë. Se erdhe nga Korça, se erdhe nga Shkodra, se erdhe nga Lushnja, pse duhet të themi gjithë që jemi Tiranës kur nuk jemi? Teze, sepse shumë njerëz nisen nga mbijemi, po ne... Po, po, shisi e oqë. Zogu, je live, zogu, vendos mikrofonin. Dëgjoj e që a thotë, a kemi lidhje me Malsinë? Jo, jo, nuk kam lidhje. Ore, unë të dhja nga Malsia mbi Shkodër, zemër, se nikaj s'kam pa Korçën. Ai, dhe te izja speciale për Luqianën. Luqin e përshëndesim, gëzuar ditën e verës. Pundjavë të bugur, Luqi, falimderit, urojmë një ditë të mbarë dhe vazhdo punë të tua se nuk kemi me këflasin tjetër, se këti si besojmë ma. Bebin e vogër tjeni mirë. Ikim se jemi shumë bon. Do shkojmë të Vox Popet, që nga se përkashe temi. O Korçare, o iqë fare. O moj Korçare, ti je nuri bukuris shqiptare. Po prandaj e zmerti, more, prandaj e zmerti. Jo, ka marrë dhe nga Lushnja. E, po është Korçare i, more, more të veshju. E, po nuk dole fare Tiranë të burë. Po se, e pe si tha, është i miksu, o zemër. Mami është puro Tiranë të se ka njëtë në Tiranë. Po si që ka mami puro Tiranë, se se ka lindë Tiranë, mami im ka lindë në Tiranë dhe unë prapë them që mami nuk është nga Tiranë, amor zotëri. Shkojnë të titi, zogu i Korçës live në Tiranë, kështu do jetë në vazhdim. Hajde më rëpashim, shkojnë të titi. Ta shëthemit janë bërë një arme fort në vëndin tonë, që mendim keni për këta? Si janë bërë, e drejt është. Jeni bërë në jërë pjesë e thashe theme? Shumë herë, jo njërë, shumë herë. Si ke reaguar? Po në njërë e vretë mendjen, po në njërë pastaj se vretë, se e mësuar. Po ti bërë në jërë thashe theme për dikë? E, s'kam kom me të ndrejtë, s'me delbe thashe theme. Mendoj se mund t'i heshim dhe mund t'i pakësojmë do shta. Ka ndodhur t'i është bërë në jërë pjesë e thashe theme? Ja, nuk merem asë njërë me fjalë, i kam lënë gjithmonë. Njërzit meren me punët e të tjerve më shumë se me punët e veta. Në ka rastisër të rjesh bërë njërë pjesë e thashe themeve. Po, thjesht Shqipëria është pjesë e thashe themeve. Ju ka ndodhur të bëni njërë pjesë e thashe themeve? Po. Si ke reaguar?
kam lënë në shqetësi. Nuk kam dashur të reagoj ashpër sepse mendoj se nuk ja vlen. Po ti e marrë një herë me thashë theme. Po. Po, por jo në mënyrë më të keqe të mundshme. Që themet janë një armë fort në vendin tonë, që mendim keni për këtë? Na jam bërë pjesë e jetës gati sa që s'na vjen dërmend fare se ç'a flasin. Ju ka ndodhur të bëni ndonjëherë pjesë e thashë themeve? Me qindra. Si keni reaguar? Tashi normal se se reagon mirë, po. Po ti bën ndonjëherë thashë theme për tjerët? Jo, s'jam mësuar, as dëshiroj fare që ç'më intereson se çfarë bën tjetri. Tani ato janë sipas njerëzish, në fakt nuk është e lejuar, nuk lejohet, jashtë normale se njerëzve po ç'i di bosh. Jeni bërë ndonjëherë pjesë thashë themeve? Po ndoshta pa dashje po ndonjëherë, pse jo. Po ti bën ndonjëherë thashë theme për tjerët? Jo kështu më rëndsi, na jep thjesht. Jo më rëndsi. Janë gjë jona e përditshme. Jeni bërë ndonjëherë pjesë thashë themeve? Pjesë thashë themeve bësh kudo. Si ke reaguar? Duke mos folur ose duke mos më interesuar. Nuk besoj se ka njerëz që nuk i ka ndodhur kjo gjë. Si ke reaguar? Thjesht u bëj dalje. Po ti bën erdhë thashë theme për të tjerët? Mbas edhe unë bëj. Derisa Dajana të bëhet gati, do të takohemi në orën 10. Për çfarë po flisni? Se nuk e kam, nuk e di fare për çfarë po flisni. Do të takohemi në orën 10 në seancën plenare. Patjetër, e presim shumë shpejt. Po ç'është? Po se di. Të rregullohem o vlla, më ajo ko bën sikur të kam dhënë një lajm kështu. Se si më duket Besi prandaj. Po çesh ja. Besi, ma lidhi çik këtë se edhe këtu që kam. Lidh Këtë, edhe vazhdojmë bashkë ndërkohë emision. Lidhe, jam i se me, ja, tak, tak. Shu? Klodi, si ke qënë ti njërë, gëzuar ditë në verës. Gëzuar, shu të tyve? Po, sepse shu është modeli. Edhe që po thuj e di si është puna tani të serëm, isha shtri pak në divan, do më thë. I kapi paniku se mos ndoshta nuk isha gati, ja? Po, gati, emisioni e bëjmë dhe shtrirë. Se din që emisioni e bëjmë dhe shtrirë. Po të shmontu rrugë. Po të shmontu komplet. Dhe unë isha po të ngrije fare unë. Po ti tani, vare ca gentleman je, ku ti që? Ta kap kamerë. A, po, mirë ullu, mos ullu, rri. Bravo, Mandi. Atëherë. Kjo është kena në parukeri. Ti mund të bazosh këtë për shlokën, ndërko. Këshu se zduke nga këtë ule, për që i ka mirë sot. Të dashurit, kushurit. Kjo është super djallë. Ne, unë nga të sumë shpesh. E nga cme gjithmonë në kuadrë të shëqërisë edhe të punës, se mos me ndoni, pa, pasa gricet kjo me këta, se flasin këto gjëra. Ne pasë në zërës flasin fa. Po, me vërte. Vëqme, po, Klodi, omë, mirë, si e ka nove, mirë. Ika, ika. Aj, qa. Me shafjara, dje shumë vonë. Qa ka? Dje u përshnet në, po, ishte vonë. Po, ishte vonë. Ti kishe lënë, jo, unë djetën di mova, kishe lënë qantër me gjithë lekë brënda dhomë. Dhe unë i thash, Klodi, do të marrë ndo një lek, dhe e që taj gjesh pas taj. Dje e vëmë një kamerë në atyve, po s'kishin nga s'muar. Klodi pritë të bëhet babi, nuk e bërë babi akoma? Akoma, në. Mirë, po, babi në pritje i dhe. Po, kam down, 99%. Ajde, se shumë mirë. Kështu që e kemi djallë, super, super djallë. Ne do të shkojmë me njerë të këbashpunimi tjetër, apo është vetëm e të nëngjë? Pik, lotës, s'isht. Do e lanqështja ta lanqojmë me... Si me Kaltina Selimin është. Bravo. Kaltina Selimi dhe etnojnëgjët. Neve do të bëjmë gati në fakt për të shkuar si shdo të jetet tek kuriozitetet. Është hapsirë që dedikohet kuriozitetet jafë interesante përvesë atyre të cilat s'jelë hermesi që mbeten në rafshin spekulativ të historive urbane shqiptare. Dhe do të kemi pas pak, por ne do të kemi informacionet cilat kanë të bëjmë së shumë të kuriozitete, shpikje, apo informacione shtes të cilat neve në përgjithësit duhet të dimë. Për shembull, i vetëm më e mund që është dënuar nga një gjykatë e vërtet është shimpanzia Coco në Florida në vitin 1984. Ky majmun jetonte me një të papun artist i cili jepte spektakle të vogla. Shuma e vjedhur arrinte vlerat $200,000. Ai u dënua me burgim të përjetshëm. Ky do të ishte shoku jam. Ky do të ishte shoku i. Është gjallë ky? Ja, 84.
Ja, ta kishim pas, a kupto qaj bëte portofolit Klodit kjo? Sa gjinat? Se merte vesh njeri fare. Po qaj ka bëra I shkretja asgjë? 200.000 dolar. Asgjë për një majmun. Mirë. Ne do të lidhemi me Zokun, përse shtatzana të adhurojë në ushqimin e thartë, ekspertët Gjerman konstatojnë që ushqimi I thartë në mënyrë naturale ndikon pozitivisht në metabolizëm, e në fakt që është të vërteta edhe mua e lexova këtë, sepse edhe mua shtatzanë më pëlqente e tharta dhe pikantja, gjë që në jetën reale nuk është se, në jetën reale, realisht edhe aty jetë, po, kur nuk kam qenë shtatzanë, nuk I kam pasur këtë nepse, po pikanten, tani e gri, po gjeta pikante. Ne shkojmë të sigla se me këto dhe të tjera do t'jemi në 15 minutë që në vazhdime dhe kthejme pas pak. Sot kemi zbuluar një kuriozitet I cili ka marrë dhenë, kuriozitetin më I madh ditës së sotme ishte që Hermes Nikaj nuk është nga Tirana, pra ka lindur në Tiranë, por me origjinë është nga Korça dhe Lushnja. Sikur kemi bërë debata ashpër. Sikur Dara ka të kravahur ty. Unë atë portal, jeta është qefë se po e bëjë kështu publike, nuk është se e kam I nancë është e vërteta, se ato titu ti bëm bom, po brënda shkruan mirë. E, në përgjithësi shkruan ato që thua. Shumë që zakonisht më ame portalet më stanësull ashu, po këtë nuk është se e kam probleme, ato tjeta është qefë se kam probleme vërte. Po debati ashë për... Nese me ty e kishin e mësë. O jeta është qefë, di gjojë një qikë zogun, gjërat nuk janë si duke... Sepse nuk e digjoj mirë, zërë. Zërën e diktatorit. Zogu është okej, po nuk e digjoj këtu nga që nuk kam kufje. Digjoni që këtu, o jeta është qef, juve një falemderit për këtë publicitet që nga bënë. Edhe neve gjithë të reklam, po I bëjmë tani. Pa shqipisë të dosare prapë herë me se se... Tani, ato po t'jenë të mirë në asjelën në I lektu. A, që I kanë gjerë në fytë. E dyta, neve deba... Shiko qik, gjërat nuk janë si duket jeta është qef. Sepse ne bëjmë debat ashi, debat ta, unë se kam parë njërë ta shopi. I, po debati ashpër ishte egzageruar, se vetëm debati ashpër ishte kështu që zbulohet origjina e vërtet e Hermesit, dhe thot bitë gjitha, këtë e aprovon, të zeluqi. O, zogu, po Pavlina Nikën e ke gjyshedi, atë që këndonte. Po, gjyshja nga babi. Po pra, po Pavlina është nga veri u shpirt. Jo, digjo zemrën tate, në digjon që këse po flisja dhe me babi ke kafja, birje sa e kishte shumë të shirt, flasën 2 minuta me Dajanën. Babi, prape? Shiko, babi është e dyta herë që po më kërkona I babi otë, njerë gjoja për historinë e Skënderbeu, tani për origjinë e vetë, që ka babi? Di gjo që këtë zemrën tate, babi im fakt donë të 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 qero, aman tha të flasë 2-3 minuta me Dajanë, më tha mërë babushi, thujtë më marrin telefon. Nuk e di nëse, është e mundur që ti Dajana Shabani, të flasë është rreth 2-3 minuta shumë shkurt me babi. Unë jam Dajana Shabani Deda, dhe përsa ku jam Dajana Shabani Deda, nuk mund të flasë me asë një heteroseksual. Dajana Shabani Deda, si, përsa ko sa jam? Përsa ko jam Dajana Shabani Deda, nuk mund të flasë. Pra është duhe martuar? Po aje, je! Je, po mëse po bëjë batut, bëja shaka. Ti, shiko, Dani, vetëm, di gjoktu. Unë mamin dhe babin tëndë e dua shumë dhe dua më shumë se ty, pse? Se kanë sjell në jetë këtë fëmi. Bravo, se kanë sjell një jetë. Një duart rëkitje shpejt për njëri që e do paqen, është me edukat, sjell vetëm mirësi dhe gëzim dhe hare, kështu që unë këto njerëz që më sjellin anti-stres I kam gjanë, pra ndaj mamin dhe babin tënë e dua më shumë se ty. Në regull. Dhe gjojnë qik, ti në fakt kesh shumë të falja nga familja ime, nga motra ime, shtatzanë e cilë apo në ndjek në këta momente. E përshëndesim, shtatzanit të mbarë. Dhe në rekomandoni në një mërë bebit leze që më qunë I mërë. Qunë apo gotë? Qunë. Qunë e ka, është gjash mishë. Si? Glauk. Glauk, thot Dajana. Se do dali fmija që fli, do t'ingjaj daje. E s'morash. Hajde, digje, Lere të bëhet më mirë futbolistë sa t'luaj me Barbie. Digja, do dali fmija që fli, më I zemra ime. Që fli të dali, o shpirt që fli. Zogu të jetë me këmbe dorë shëndeti gjithë të mira, të tjera të shpirt lëri pa merak, se... Kjo është kryesore. Tani, Hermes, që do nga thua është një kuriozitet interesant? Në fakt, digjo zemrën tate, rreth 65% e femrave presin që ma shkullit të paguaj në takimin e parë.
Por sot gjërat kanë ndryshuar. Konkretisht ditën e dieshme Diana është ulur për kafe një çift në fakt që për herë të parë një vajzë dhe një djalë që janë njohur nëpërmjet rrjeteve sociale, goca në fakt ka pritur që të pagunte çuni kafet. Wow. Dëgjoj çik, kurse ky legeni kishte lënë vetëm pjesën e vet. Wow. Shiko me këto terma, jo terma rrugë, kaq rrugë, domethënë. Sa më thon legend, legend govata. Ne përgjithsisht rrugë sjellim këtu, sepse jemi njerëz original që nuk themi gjëra që nuk ndodhin, a kupton? Po jo kaq rrugë. Govata. Okay. Kupton? Shiko, unë mendova me që jam në rrugë, ndonjëherë duhet të përdorim këtë terma. Okay. Atë sa jeti. Sepse kur vi në studio, arri gjithë klas, a vishë me klishë. Pa, ullë dhe zërin. Klas. Nuk i gjithë zemrën tate, pra shumica femrave presin që kur ullet me një mashkull, dojt të paguj mashkullit avërinën, por jo, me shkullit sot janë bërën. Po në rastin tënë, qëfar mu të themi? Ta shi unë presin më paguin ti, mu gjithë mënë më që rastin. Ta shi qa jeti në këtë rast, femra po mashkulli? Si, mirë, tani që shë pytje, këtë palë. Po dhe gjojnë qik, atere, japse, sepse regullat e mija janë dy. Shiko, shiko, jo, mos e nga cmojmë zogu nashu, tani ti besi qaj e mashkulla për femër. Po, unë të ashtë me thëmë drejtën, unë për herë qëras. Qa thua, ti ja ke futur, kotë se nuk është e vërtet? Jo, na më bjetë e pune. I bjetë, mos jesh mashkull për i vërtetit. Ja, unë qëras. Ja. Se s'kam qëras njërë ty? Ja. Ashtu, e? Mas njërë. Zdepje me ropë shpje. Të shprej nuk e kam, e kam vdekje. Të shprej e që o lalë me ropë shpje, këto i gjëra që i kam e vërte shumë vdekje. Nese, unë i kam thënë Emesit për shumë. Sa herë të kam thënë Emes mere leja ty faturën? Sa e ke i kur ti dhe besit kë ka arë gjumaja, kam qëras pa e marrë me shfarë. Mua jo, mua jo. Ty qëras sepse e di që Emesi nuk ka aj shumë lek, a kupton? Po të ashtë ti e miliardere. Ku kam unë miliardere? Po, ma mirë syrës e sanami, e di ti. Jo, jo, jo. Gëjmë pak zërit, lutem. Është prezentues. Ishava pa bëjmë u theqë, së të lumë të goja. Qa tha, qa tha? Nuk e di gjovë. Amin, lumë qofë, shë ti e një mirë. Si, si, si fe? Ty të njef gjithë Shqipriare, si njëri elegant, njëri shumë, shumë, shumë i mirë. Në ta hongësha zemrën, të lumë të goja, ti e shmirë. Amin, të të rojnë fmit gjithë që a ke për zemrë, se më ngritë e humorin. Shikoj që këmi, shikoj, e mëse kemi e se po bënd të e kryqin. Ti e u theqës, më tha mua, ishala po bëjmë u theqës shteti. Po, pa tjetër. E di gjove si tha, e di gjove? Se kuptuam shumë, se ka shumë zhurmë. Ha, që të thata shi, si ishte mua beti? Ti e udheqës, ti do bësh udheqës. Bravo! E vëndin e Edi Ramës të zësh? Si? Do vjesë Edi Rama. O, bes, Edi që do më pëlqente nese pas kërë. A, që e kështë bë parti socialiste e ti ma... Një sekundë që ndratë e tua, sot nuk më baroka, në që do të pëlqente? O, Dajan, për shumë, dhe në moshën 30 vjetë, edhe një 5 vjetë mija, kam qefë në televizion. A më më digjonin qik të ashi, të ashi, dhe një 5 vjetje, do më pëlqente, pas të 3 vjetave, të kish, e di që do doja, për shëmbu, ta kisha rogën një 1 milion lek, se më takon. Një, e dyta, të kisha në një post zëdhënsi për kulturën bashki ose asistent që ta dija, e di se du rogën jeta, 1 milion, më kupto? Se do më shumë se 1 milion, i mjaftojnë. Ta shi digjo. Unë i kam bërë një kërkes, dëgjo. Kameramanin, bas 5 vite, shto të në shku rogat, po, do të këshku rogat e 2-3 milion. Ta shi shiko pesim, unë i kam bërë një thirje bashkisë Tiranës, sepse unë vërtet mendoj që ti duhet t'jesh këshiltar për artin dhe kulturën në bashkinë e Tiranës. Ja. Qarë do t'ishte? Gujtë turistike? Ja. Qarë? Zogo, mbaje frimën... Zogun e shofë vetëm si ginekolog. Ja, në bashki Tiranës nuk ka pozicion ginekolog. Kër kam qënë i vogën, nuk pjellin bashki Tiranës? Ja, për mua, Zogun... Unë mendoj të jesh ginekologu i bashkisë Tiranës. Të gjitha vajzat që punojnë atë institucion të vinë, të hapen njërë të këty me gjithë kuptim në fjallës dhe të hikin. Me që se Zogu me prejt një pjesë të madhe të turistave që vinë në vëndin tonë. Zogu, a i dakorti me Dajanës e bra? Dakort, jam një minut, unë jam dakort dhe vetë pjesë që qajmë halet 10.000 lekë ora. Pa. Mirë? Bërë, atjere, të prandaj thash unë pra vinë gratë dhe hapen të këti. A e thash bukur, më Zogu? Shumë një. O, Ermes, atjere, unë do të japë shëmbulli se unë e kuptoj që a i ka shef tjetë ginekologi dhe dalavera gjigrashe. Nuk është dal, a jo, termi nuk më përqeo. Termi ishte me konotacion negativ. Do jetë si që e shpikës lezuës fatje tira tira. Zogu, nuk është dalavera gjigrashe, a i është kurues. Oke, kurus.
Ama Zogu, në përgjithësi, për mendimin tim, nga Bashkia e Tiranës, duhet të marrë titullin atraksion turistik. Pse? Të duket vërtet atraksion të ashe? Po, po, sepse ai mirëpret një pjesë të turistëve. Dhe i tregon... Shqipëri të kamë, së kuptova asë njëherë. Zogu për mua është atraksion turistik, pra Bashkia e Tiranës duhet ta paguaj për të që në qendër të Tiranës dhe të gjithë anglisht folësit. Hermes, të rëkoj që ti anglisht... Pa, yes, it's a grand pleasure for me to be. Okay, super! It's a super pleasure. Ok, super. Ta nga gjitha mërveshme qënë, nga lumejnë po. Pa. Nga anglishtja po. Nga turizmi, nga gjinekologjia po. Pra ti, kush ka qënë a i mashku që ka dalë në televizor dhe ka bërë revolucion për gratë si ti që ke thënë vajza për dorni tamponat në vënd të linesit. Hë, më kush, hë? A që du një praza? Në fakt, shumë vajza, dëgjo, shumë vajza që është e vërteta, shiko tamponit të mbaron punë zemër, se qëllon që në njerë nuk mund të kesh petë, se ta tamponit duhet të mbajtë me trak e fut, o, qëtë farë zemër. O, Zogu. Letrat e lagura një, tamponit një aksesori pandar i ditëve të sotme. Edhe mjetët mbrojtë se hapë një sytë, moj gra. Po, pse ti hapim sytë? Jo, jo, në një kuptim figurativ. Pse? Sepse shtatë zanitë pa dëshiruara. Kurse me zanija, mos e shtatë zanina rrugullore. Kurse me kapuçin një për qef, o zemra. Ka lezet. Apiston. O zot. Se po e themi tash në një kuptim figurativ, mos i themi gjatë çu siç janë. Ma për këtë bash. Troç shablone. Po pra, po. Okej, okay. Në fakt, diçka tjetër, një fakt, një zonjë shumë humane, rreth e 60-tave, një femër shumë e sukseshme, fakt ka menduar që të organizoj dhe të stilin fakt për herë të parë në Shqipëri, Miss Gjyshja, që është e vërteta, akoma nuk e ka vendosur se si qysh apo ku mund të transmetohet ky spektakël, por në fakt ajo është në përgatitje si për Diana të 20 grave rreth moshës 60-70 vjeç, që për herë të parë do të sfidojnë këto gjyshe, nuk ka gjë më të bukur, pra do të hecin gjyshet, ta, a kupton? Dhe kjo zonjë në fakt është me pikpytje, me dilemë që të ketë burra apo jo, të jetë një spektakël vetëm e gra, apo të ketë dhe gjysha. Pra, vetëm seksi femër. Zogu, historia më e bukur që ti ke treguar, është ku ke shkuar për vdekje, ku ka hyrë policia në Tallava, dhe letrat e lagura. Këto janë tre histori që ke prodhuar ti. Kanë qenë histori që më kanë lënë pa mënd. Tallava është ajo që pa që ju bënd kontrol. Ose bjonde që jam s'kam shumë tru. Që tha quna te, goca te edhe ti shkove nga goca. Ajo ishte kreve, jo dhe ti ngrive. Quna te, më thot i valiko. Por rrimi jeta mos lëviz, më tha mua qketi, tha nes nga kontrolon një. Pa, normal, që jemi vipo. Gjeshmet me lot, o Diana, për zotin. Burat te, unë i vogël i njom, sa kisha fillon qarkullim. Këte? Këte? Sa kisha filluar në qarkullim? O e me, se ti po të kishe pas një kamer me vete, të gjitha këto që ke parë dhe ke bërë, ti do kishe qenë, nuk e di që atë mund, ti do kishe qenë një kompjuter digital me historit më të bukra. Antistres. A këpton? Sdo mos të momentet kur... Do më thënë nuk i shefa asë ftyrën, po thjesht jenë backstage, a këmë të kështë gjërën. Kjoj, la doli djeli. Oh, kur dalun, e shef që ako e bukur të njësimi. Kur deti, edhe Enver Hoxha gjallë, tha. Po, shumë mirë. Shikoj njërë qëllin o jeme si duket nga Durrësi? Nga Durrësi, jo nga Shkodra. Si kemi halin e promos, pra ndaj për të dyresi. Ashtë jemi gati për promo, njemi ta man për të gjiruar. Koha është shume, sot në 11 janë, apo jo? Jo, s'jemi sot. Po s'je koha mirë, se ka dhëmë përshi prap 11, e ke parë? Ashtë sot apo jo, më jeta? Sot është promo, sot do e bëjmë promon, po nëse është shi, duhet të anullojmë. Sepse i kemi në një vënd publik. Me sa famë dhe i tani është pa keq. Po mirë, a do të mbëni në ambientet e hotelit, më jeta? Na e ka dhëmë përshi në 11. Me vërte? Në fakt që ka, si pas parashikimi tim, 100% sot, deri nga Drejka nuk ka për të pas pik shiu është hapur të azemë. Si pas parashikimi tënë, njësët ishim bërë deputete dhe kryeministra, që që bëni gani. E di, po është njësh. Ata presi me bast. Ok, presi me bast. Sot nuk ka pik shiu.
Kështu që bëni gati, lani, regulloni dhe në 11 ju pres aty te kapja. A kë kanelin ai shok. O Juro, okay, un do të jap Chelsea-n e dhomës dhe ti mund të bësh çfarë të duash me ta. Në dhomë do jemi secili të ndarveç ose në të njëjtën dhomë, ka mundësi të jemi në të njëjtën dhomë ose dy dhoma. Po me kë jam te dhoma? Ti je me Jugjeni, me regjisorin, me kë tjetër? Po jemi të gjithë bashkë, besi. A ka lezet a shugar rumbu. A shumë në si. A i dhe qa qefi. Ka lezet a shugar. E more veshë ju gjenë nga rumbu. Do shojmë, do shojmë si do e zgjidhim. Në fakt për gjithë ato që po mendojnë me kureshti për çfarë bëhet fjalë, në fakt neve, ne kemi për të xhiruar një promo të re në fakt të dashurmi, që cila do të realizohet në ambientet e 15 kaçi. Si të lall. Do të jetë shumë e shumë fani rreth orës 11 sot pak a shumë. Po po presim vizita. Sot nuk e pik shiu Diana Harroje. Po, zemër, sot ka mundësi të bëhet me 80% promo. Sot presim vizita. A pret vizita ti te Roma? Jemi në kulmin e punës kështu në jetë private, po çfarë do bëjmë tani? Tani Hermes, një lëng të shtryllur, një brioche. O zogu, po si s'më çove aty te vendi, të më jepje një trileçe, një pije energjike. Po nesër me. Po shnesër nesër. Çfarë nesër sot që kemi promon, tak tak. Bas promos. Direkt. Se s'ka marrë lek me vete, jo. E kja akoma të 50 që në shpytja Jurgenit? Qa, thu, më jeta, po pse më vujnë për lek në qa? A, më Jurgen, pëse si puna jo, të është ta jetë. Juri buni gati për promo, se u hapë koa. Ta heqim qafe tani, hapë. Jo, ka, do ta heqim qafe, do ta bëjmë pa tjetër sot, në fakt duhet ta bëjmë, se nuk mund të shtim. Duhet ta bëjmë pa tjetër, duhet... Po mirë tani, do kalujmë të informacionet e tjera, se njerëzit se din qa është kjo, të fundit, ke dhe e mbyllim. Ha njerë. Zgjidhi i qikë shu, e ke parasysh veti. Hatën astrologike. Në fakt, besi regulli që është e vërteta që në për klube nate duhet futen persona mbi 18 vjeqë, gjithnjo e më shumë në fakt nuk është se po zbatojt shumë kështu që në shumë lokale, po vjetre që futen shumë fmi, diçka tjetër në fakt që ne jemi mërzitur shumë, është sepse në fakt në momentin kur dy quna futen me një lokal nata, apo me një kafe tjetër, nuk mund t'i fusin sepse thonë që duhet ketë... Duhet ketë, pra, duhet jetë një femër prezente, që është e vërteta dy qumë në ditën e djeshme. Bravo, zogu, mbaruam. Ragongu, o Hermes. Zogu, ti ndoshta takojemi më vonë, përshëndesim fort, aty që ndronë sa aty e kemi dhe atë gjinit. Jo, po do shkoj shpit, bëjmë gati të marë robat regulonë. A, oke, mirë. Ditë mbarë, bashkë mirë pafshim, bëjmë gati në qikë. Ne do shkojmë pak në publicitet, pas pak të iftuar doktor Hysni Dankshe, doktor mjek popullor, kanë qënë shumë të interesuar njerëzit kur ne kemi pasur tëftuar këtu, edhe do të vazhdojmë të flasim për sëmundit të ndryshme dhe si mund të kurojmë ato në kushtë të shtëpje edhe vetëm me anë të popullores, pra me mjetë të popullore. Shkojmë në publicitet, këtemi pas pak.